Me vlan shaba poston video me qenushen e ti. Madje a i thot, të dua moj qene. Por sigurisht të gjithë e din shumë mirë që kjo fjalë është një nënkuptim, por për kë? Lediana Prengën apo ndonjë vajzë tjetër? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi ai rrotullohet duke mbajtur qenushen e tij në krah dhe duke thënë se të dua, por a e do vërtet qenushen e tij, e cila është kafsh apo dëshiron një vajzë e cila është në krahët e dikujt tjetër apo ende me vlani nuk e ka në krahët e tij. Tim të themi që ende ish konkurrenti i misionit të dashurisë mbetet në statusin beqar dhe asnjë vajzë nuk ka arritur t'ia rëmbejë zemrën.